Në kuadrë të ditës botërore të librit, Biblioteka Universitetit Luiç Gurakuqi organizon aktivitetin Java e Librit, e cila është programuar të zhvillohet me datat 23 dhe 24 prill. Këtë të martë, në ditën e parë të aktivitetit në fjalë, e cila si temë është ndërmendja letrare, është realizuar në bashkëpunim me Fakultetin e Shkencave Shoqërore në sallën Bebi Bala. Në këtë aktivitet u prezantuan dhe një vëllim i veçantë librash dhe Alida Luka, si drejtore bibliotekës universitetit, shprehet rreth rëndësisë së ditës botërore të librit. 23 prilli është një kampanë, do thoja, që bjen në gjithë botën për të kujtuar, për të kthyer vëmendjen e njerëzve pikërisht tek libri, tek procesi i lexuarit, tek e drejta e autorit. Ne si bibliotekë universitare, në çdo përvjetor të kësaj date, organizojmë evente nga më të ndryshmet. Na pëlqen të hapim dyrët e bibliotekës për gjithë studentët, studiusit, për dërusë të ndryshëm të bibliotekës, për të ekspozuar atë që ne kemi, por që merë vlerë më të veçantë pjesa e trashëgimisë kulturore. Është pikërisht fondi arkiv, ai me të cilin ne krenohemi, dhe sot po të shikoni në eksponat të vendosur aty në sallën e leximit, janë libra që me të vërtet justifikojnë atë si e kemi cilësuar në sot këtë ditë aktiviteti, ndërmendje letrare. Vlen shumë të ndalemi tek libri. Libri është një instrument shumë i fuqishëm i ruajt, i shpërndarjes e dijes, i shpërndarjes e njohurive, i shpërndarjes e informacionit, por njëkohësisht ai mbetet dhe instrumenti më i fuqishëm edhe i ruajtjes e këtyre dijeve, informacionit, njohurive. Dhe është pikërisht detyra e bibliotekave që të fuqizojnë së tepër me këtë rol historik të librit. Nëse ne gjatë vitit, pra do thoja për 360 ditë, majmë të kyçura në fondet tona arkiv libra me vlera të mëlla historike, sot ne aksesojmë, i bëjmë këto libra të aksesushëm për studiusit, për lexuesit, i bëjmë të vizitushëm, nuk do thoja të prekshëm, sepse edhe këtu jemi fanatik për të trujtur këtë trashëgimi kulturore. Në këtë takim të ndërmendje letrare, u përcollën dhe u diskutuan detaje, si dhe data të ndryshme, por shumë të rëndësishme për letërsinë.